Makinën e la para përmendorës të mbretit Samoil, përkulej në gjunjë e kryqëzohej para përmendorës. Kështu një qytetar hyri në zonën e ndaluar për makina në shesh të Shkupit. Personi në fjalë është 66 vjeçar, thon nga Ministria e Punëve të Brendshme. Kundër tij, menjëherë janë ndërmarrë masa për veprën që ka kryer. Megjithatë, në kumtesën e MPB-s thuhet se personi në fjalë ka probleme shëndetësore dhe ka qenë në ndikim të alkoolit. Janë ndërmarrë masat nga ana e nënpunësve policor dhe është konfirmuar se personi BS ka qenë në ndikim të alkoolit dhe nuk ka pasur dokumentet e identifikimit me vete, ndërsa bashk udhëtarët e tij kanë sqaruar se personi në fjalë ka edhe problem shëndetësor. BS është shoqëruar me polici për në stacionin policor në qendër, ndërsa automjeti i është marrë. Gjithashtu janë shkruar masa për vozitje në ndikim të alkoolit, mosmbajtje të patent shoferit dhe leje për komunikacion, skadim të afatit të patent shoferët dhe lëvizje në kundërshtim me një shenjë të komunikacionit. Ndryshe në rrugën Maqedonia vazhdimisht qarkullojnë makina të ndryshme. I pari i qytetit të Shkupit, Petreshi Legov, ka premtuar se me rikonstruimin e disa pjesëve të sheshit do të pengohet edhe kalimi i automjeteve në përshesh. Некаде во текот на јануари градот ќе започне со целосна реконструкција и обнова на просторот на кеот. Тендерот, постапката е завршена, подпишан е договорот со изведувачот. Некаде после нова година ќе почнуваме и ние таму ќе добиеме до почетокот на летото еден целосно нов обновен урбан убав простор, каде што до целост ќе биде регулирано и ова divjenje што го имаме со автомобили по кеот. Ndërkohë, para një jave, policia kishte gjobitur me 45 euro një qytetar nga Haraqina, sepse me veturën e tij kishte hyrë në qendër të qytetit duke rrezikuar sigurinë e qytetarëve.